Edhe pse dita e ditës njerëzit po ndryshojnë se sa të dëmshme janë produktet kozmetike të cilat na ruajnë nga rrezet e diellit, nga ana tjetër është shumë e rëndësishme të kuptojmë që edhe përdorimi i produkteve përbërës natyral ka disa gjëra që duhet të marrim parasysh përpara se ne t'i përdorim. Duke qenë se unë jam formuluese dhe produkteve të tilla, pra kremave të cilat mbrojnë nga rrezet e diellit, do doja që me ju të ndaja disa informacione shumë të rëndësishme përpara se ju të vendosni të përdorni këto produkte. E para gjë që duhet të keni parasysh është që mekanizmi i veprimit të këtyre kremrave natyrale është shumë ndryshme nga mekanizmi i kremrave që jeni mësuar të përdorni nga produktet sintetike. Që do të thotë, përdorimi i kremrave me përbërës natyral ka një efekt mbrojtës fizik, e cila nënkupton në momentin që ne aplikojmë kremin, përbërësit natyral që gjenden aty veprojnë fizikisht duke reflektuar rrezet e diellit. Ndërkohë, te kremrat sintetik, mekanizmi i veprimit është shumë ndryshe. Prandaj ata këshillojnë që ne duhet t'i aplikojmë 20 minuta përpara, sepse produkti ka nevojë të përthithet dhe ndikon te mekanizma, ndikon në nivel qelizor, prandaj dhe kjo është një nga arsyet pse janë kaq të dëmshme. Kurse për produkte të cilat janë me përbërës natyral, mjafton që t'i aplikoni në momentin që ju do ekspozoheni, pra në momentin që kuptoni mekanizmin e veprimit se si këta krema natyral na ruajnë nga rrezet e diellit, është lehtësisht e kuptueshme që në momentin që ne djersisim ose ekspozohemi në ujë, pra futemi në ujë nëpër pishina, nëpër dete, atëherë kremi, duke qenë se është me përbërës natyral dhe shumë lehtësisht mund të largohet nga lëkura, kjo do të thotë që trupi jon tashmë nuk është më i mbrojtur, po është totalisht i ekspozuar ndaj rrezeve ultraviolet, të cilat shkaktojnë djegjen e lëkurës. Por kush është mënyra më e mirë që ne të ruhemi nga rrezet e diellit duke përdorur produkte natyrale? Këshilla që do ndaj me ju është kryesisht e lidhur për ata të cilët janë në ditët e para të ekspozimit, sepse duhet të dini që trupi vetë dhe ai do krijojë format e ti mbrojse, pra mekanizmat e vetë që do mbrojnë nga rrezet e diellit, por ditët e para janë ato ditët kritike që ju lehtësisht mund të digjeni. E para që duhet keni parasysh është që duhet të aplikoni kremin e diellit në momentin që ju do ekspozoheni. Duhet të vendosni një sasi të konsiderueshme dhe duhet të keni parasysh që ditët e para nuk duhet të qëndroni më shumë se 20 minuta. Dhe kur flasim për ekspozimin jo më shumë se 20 minuta, gjithmonë kemi parasysh të ekspozohemi pikërisht në ato oraret në të cilat rrezatimi nuk është shumë i fortë, që do të thotë maksimumi deri në ora 10. Gjithashtu diçka tjetër që duhet të keni parasysh është në momentin që do futeni në ujë, nuk duhet të qëndroni për një kohë të gjatë, pasi kremi mund të largohet dhe në ujë jeni lehtësisht të ekspozuar ndaj rrezeve të diellit. Gjithashtu në momentin që do dilni nga uji rekomandohet shumë fort ripërdorimi i kremit, që dhe nëse keni pasur ekspozim ndaj rrezeve të diellit gjatë kohës që keni qëndruar në ujë, kremat që ne përgatisim ka vetin që i shqetësojnë goxha lëkurën dhe e mbrojnë nga dëmet që mund të ketë shkaktuar rrezet e diellit. Rekomandimi tjetër vjen pikërisht veshja e një robe të gjerë me ngjyrë të hapur në momentin që ne dalim nga uji. Duhet kuptojmë që nga momenti që ne kemi filluar ekspozimin dhe derisa vim tek pjesa që ne po dalim nga uji mund të ketë kaluar një kohë mjaftueshëm e gjatë. Dhe përdorimi një robe do ta uli akoma dhe më shumë ekspozimin ndaj diellit, ndërkohë trupi jon për ditët e para ka marrë mjaftueshëm stimulim për të prodhuar mekanizmat e vet mbrojtës. Diçka tjetër që duhet të merrni në konsiderat që do ndihmoni trupin tuaj për ta ruajtur nga rrezet e dëmshme të diellit, është pikërisht përdorimi i kapeleve të cilat vijnë të mëdha, jo thjesht ato që kanë një stre, dhe gjithashtu të jenë me një thurje të fortë dhe mos të ketë depërtim, po janë disa të cilat vijnë me thurje që ka hapësira dhe lehtësisht dallohet që kalojnë rrezet e diellit, gjithashtu dhe përdorimi i syzeve. Por diçka tjetër shumë interesante që duhet ta dini është që në momentin që ju jeni në përçadra, kjo nuk ju mbron as pak nga rrezet ultraviolet. Janë rrezet e dukshme ato të cilat frenohen nga çadra dhe formohen tia. Ndërkohë rrezet ultraviolet e përshkruajnë çadrën dhe kështu ju nuk jeni të mbrojtur edhe pse jeni në çadër. Por padyshim që këshillohet përdorimi i çadrave sepse janë benefitet e tjera, por këtu po flasim nga dëmet që shkaktohen nga rrezet ultraviolet. Për më shumë rrezet ultraviolet përthyen në rër dhe ato lehtësisht reflektohen tek ne. Ndaj është shumë e rëndësishme ta kuptojmë që në momentin që jemi të ekspozuar në diell, jemi lehtësisht të ekspozuar nga gjitha anët nga rrezet ultraviolet. Pra kjo ishte një panoramë plotë se si mund të mbrohemi nga rrezet e diellit jo thjesht duke u bazuar te një krem, pasi kremi në vetvete nuk është një antiplumb i cili do na mbrojë nga gjitha anët nga rrezatimi, por janë shumë të nevojshme të gjitha pikat që përmendëm më sipër. Mos harroni ta lini përshtypjet tuaja dhe pyetjet lidhur me temën dhe patjetër që do realizojmë dhe një video tjetër nëse do të nevojshme për të përgjigjur pyetjet tuaja. Nëse keni përfituar nga kjo video, atëherë ndajini me të tjerët sepse të ndash një urim me të tjerët është për kujdesje.
Qofshin kujdesin e Zotit, takojmë në videon e radhës, inshallah.